Shkuës ndëruar mi mbrëma, kjo është edicioni i lajmeve orës 22 këtu në Radio Televizionin e Kosovës. Kreu i LDK-s Isa Mustafa ka reaguar ndaj deklaratave të emisarit special për dialog Miroslav Lajçak. Ish kryeministri ka quajtur deklarate pa matur dhe të pa vend, duke thënë se nëse për emisarin kushtetuta e Kosovës nuk është bibël që s'mund të ndryshohet, atëherë shteti i Kosovës është bibël për qytetarët. Ndaj deklaratës së Lajçakut ka reaguar edhe krye diplomatia kosovare Meliza Haradinaj Stubla, derisa bashkëpartiaku i saj Muharrem Nitaj ka thënë se Prishtina mund ta përjashtojë Lajçakun. Ndërkohë, zëmëdës kryeministri nga Nisma Albulina Balaj Halimaj ka thënë se panjohje nga Serbia nuk do të ketë zbatim të marrëveshjes për asociacionin. Më 25 gusht 2015-ës, Isa Mustafa, atko kryeministër, kishte dhënë në shkrimin e tij në marrëveshjen e parimeve në Bruxelles, ku një nga katër marrëveshjet atë botë ishte edhe ajo për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Po të njëjtën ditë, 5 vjet më parë, Mustafa kishte thënë se asociacioni nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Këtë lideri i partisë që e udhëheq vendin e ka përsëritur edhe sot duke thënë se nuk do të ketë pushtet të tretë në Kosovë. Në një përgjigje për televizionin, kreu i LDK-s ka thënë se asnjë zgjidhje që e bën shtetin e Kosovës jo funksional nuk duhet të pranohet. Ish kryeministri ka komentuar edhe deklaratat e emisarit special të BE-s për dialog Miroslav Lajçak, i cili tha se kushtetuta e Kosovës nuk është bibël e ajo mund të ndryshohet. Vlerësoj se deklarata se kushtetuta e Kosovës nuk është bibël që s'mund të ndryshohet është e pamatur dhe e pavend. Nëse kushtetuta nuk është bibël sipas Lajçakut, atëherë shteti i Kosovës është bibël për qytetarët e Kosovës. Asnjë zgjidhje që e bën një funksional shtetin ton nuk duhet të pranohet. Ndaj deklaratave të emisarit special, reagim të ashpër ka pasur edhe krye diplomatia kosovare Meliza Haradinaj Stubla. Kërcënimet dhe diskutimet deluzionale që kanë për qëllim ndryshimin e kushtetutës për të akomoduar të ashtu quajturën Republika e Dodikut brenda Kosovës, në realitet për të sjellur sërish idenë shkëmbimit të territorit dhe kufive etnik si diçka më pak se të rrezikshme në këtë krahasim. Lajm i mirë, të dyja do të dështojnë sërish. Ndërkaq zëvendës kryeministri i Kosovës Albulena Balaj Halimaj ka thënë se marrveshja për asociacionin do të zbatohet vetëm pasi Serbia ta njohë Kosovën shtet. Ne po kërkojmë që ky asociacion të filloj të zbatohet atëherë kur Serbia do ta njohë Kosovën. Pra, do të janë temat të përbashkëta, asgjë në Bruxelles nuk do të nënshkruhet veç e veç, por të gjitha do të nënshkruhen në një ku aty do të jetë njohja. Ndërkaq, nënkryetari i AK-s, parti në bashkëqeverisje me LDK-n, ka shkruar se Prishtina mund të kërkoj përjashtimin e Lajçakut. Edhe në gjyq njëra palë ka të drejtë të kërkoj përjashtimin e një gjyqtari nga procesi. Edhe Prishtina të kërkoj përjashtimin e Lajçakut, ka shkruar Nitaj. Ish nënkryetari gjykatës kushtetuese Kadri Kryeziu ka thënë se qeveria duhet ketë kujdes gjatë hartimit të statutit të asociacionit të komunave serbe. Sipas Kryeziut, çdo gjë duhet të sidhet rreth kushtetutës së vendit. Deklaratat e Miroslav Lajçak për ndryshimet në kushtetutën e Kosovës kanë ngritur reagime të mëdha në vend. Ish nënkryetari gjykatës kushtetuese Kadri Kryeziu ka sqaruar se si mund të bëhet asociacioni duke bërë ndryshime kushtetuese. Një prej institucioneve e cila një farforme ka një farloj pushteti të tretë. Faktikisht, në aspektin geografik, këto quhen okruge ose quhen qarke, të cilën nuk i parashet kushtetuta jonë. Dhe në këtë kontest, duhet të ndryshohet kushtetuta. Nëse, dhe me thamë, statut përcaktohet, duhet të ndryshohet kushtetuta. Me gjithat ndryshimet kushtetuese mund të bëhen pa dëmtuar vendin si pas Kryeziut. Ish gjyqtari thot se gjithçka do të varet nga statuti për të cilin pastaj e jep verdiktin gjykata kushtetuese. Kjo asociacion nuk mund ketë kompetenca ekzekutive në nivelin e Republikës, po mund ketë kompetenca ekzekutive administrative në nivelin komunal. Po kemë varet prej qeverisë dhe njerëzit tonë të cilët duhet ta themelojnë statutin e asociacionit të cilën marrin pjesë një grupet të ekspertëve të qeverisë e Kosovës, po ashtu edhe katër serbë të cilët ta duhet ta krijojnë ose ta hartojnë këtë statut, e në bas statutit duhet me funksionu. Varet krejt prej qeverisë tonë. Si pas ti, çdo gjë duhet të sillet rreth kushtetutës së vendit. Çdo gjë duhet të sillet rreth kushtetutës Kosovës, ligjeve të Kosovës dhe marrëveshjeve ndërkombëtare, e cila duhet të harmonizohet përmes statutit. Statuti është akt nënligjor, por për disa vende është edhe ligj.
Kështu që në bazë të statutit dhe në bazë të kësaj marrëveshje, sa kam vërejtur në aspektin profesional, e shoh se ata nuk kanë, domethënë, fuqi ligjore, asociacioni nuk ka ndonjë fuqi ligjore, sepse nuk ka pushtetin legislativ. E ka një farloj pushtetit të qeverisjes, e a qeverisjes quhet në aspektin shkencor, quhet, domethënë, autonomi normative, administrative, dhe është e barabart ose në nivel me qeverisjet komunale. Kryeziu thekson se në hartimin e statutit të asociacionit duhet të marrin pjesë profesionist të së drejtës kushtetuese e njerëz të guximshëm në mënyrë që të hartohet një status i cili i konvenon Kosovës. Drejtori i drejtëshëm i ATK-s Ilir Murteza ka hedhur akuzat rënda ndaj kryeministrit Abdullaoti duke thënë se ka shkarkuar si hakmarrje pasi e luftoi krimin e organizuar. Murteza, i cili një ditë më parë u lirua nga detyra, ka akuzuar Hotin që si ministri i financave më 2016 kishte lejuar krimin organizuar në administratën tatimore. Akuza ndaj kryeministrit ka drejtuar edhe për nepotizëm. Në orën 19:19 minuta të së premtës, Ilir Murteza, i deri atko drejtori ATK-s, thot se mori vendimin e kryeministrit Abdullahoti për lirimin e tij nga detyra. Këtë vendim Murteza e sheh si hakmarrje nga shefi qeveritar e që i njëjti thot se do të përfundoj në organet e drejtësisë. Murteza në konferencën e jashtëzakonshme tha se me të bërë shefi ATK-s ka denoncuar 10 raste të korrupsionit e krimit të organizuar, në kohën sa Hoti ishte ministër i financave e në dieni sipas tij të ish drejtorit të ATK-s. Fillimisht kemi pasur një themi ndoshta dyshim për një rrjet kriminal në vijë vertikale me abuzim të detyrës zyrtare si dhe në dëmtim të buxhetit në miliona euro në periudhën 2016-2018 në ndjenin e drejtorit përgjithshëm, ish drejtorit përgjithshëm të ATK-s dhe ish ministri të financave, e tash që është kryeministri i financave, si dhe heshti atyre para denoncimeve të shumta për abuzimet e detyrës zyrtare, për përfitimet të jashtëleshme nga ana zyrtare tatimore. Murteza i ka akuzuar kryeministrin edhe për nepotizëm. Pikërisht kryeministri ka qenë në pozitë e ministrit të financave, kur është leju të skajshmërisht të abuzohet me detyrën zyrtare, të pranohen njerëz me të fëmijëve të njerëzve me ndikim në politikë, me ndikim në gjyqësor, me ndikim në prokurinë e shtetit. A është ndryshe kapja e shtetit? Absolutisht. Tash, këto raste që i potencuar, që kemi procedurën për organet drejtësisë, fatkeqësisht nuk po ngriten akt akuzë. Akuza ka pasur edhe për i shefën e tij, ministren e financave Hikmet Bajrami, për të cilën tha se vazhdueshëm i ka bërë presion që ta vendosë në pozitën e zëvendës drejtorit, një person me së paku 5 kallëzime penale, por që ky tha se nuk e pranoi, prandaj edhe u shkarkua. E nënkryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Shaqer Totaj, ka thënë sot në konferencë për media se shkarkimet që i ka bërë kryeministri Abdullaoti janë cenimi rëndë i institucioneve të pavarura dhe precedenti rrezikshëm për kapjen e institucioneve vitale. Totaj tha se pushteti aktual me këto veprime po e rikthen ndjenin e frikës për secilin shërbyes civil, profesional e të pavarur në këtë vend. Partia Demokratike Kosovës thot se tri shkarkimet e djeshme të drejtorit të policisë Kosovës, ati të administratës tatimore të Kosovës dhe ushtruesit të detyrës së doganës së Kosovës janë kërcënimi hapur për shërbyesit civil, profesional e të pavarur të vendit. Sjellja e kësaj qeverie e ka goditur njërën prej të arritjeve më të mëdha 20 vjeçare të qeverisë së Kosovës mos hakmarrjen politike ndaj institucioneve të pavarura, pavarësisht cila parti ka qenë në pushtet. Totaj tha se këto shkarkime të qeverisë janë të dëmshme, njësoj siç ishin edhe ato të qeverisë së kaluar. Njëjtë sikur të filloi lëvizja vetëvendosje me hakmarrjen ndaj barsëve të këtyre institucioneve të pavarura, po e vazhdon Lidhja Demokratike e Kosovës. Madje PDK këto shkarkime ka cilësuar si politike duke ndërlidhur shkarkimin e drejtorit të policisë me arrestimin e nënkryetarit të LDK-s Haki Rugova ditë më parë. Për këto shkarkime PDK thot se është dashur të reagonin edhe ambasadat, të cilat sipas PDK-s janë vonuar në reagimet e tyre. Është përkeqësia që asnjë nga ambasadat e huaja, veçmas mas ajo e Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, që ka qenë e përfshirë në përzgjedhjen e shumë drejtuesve të institucioneve të pavarura, nuk ka reaguar dhe ende po vazhdojnë të heshtin.
PDK thot se me këto shkarkime janë goditur institucionet më kredibile të Kosovës, institucione këto të cilat në vazhdimësi janë vlerësuar lart nga raportet e shumë organizatave ndërkombëtare. Te varezat e muslimanve në Mitrovicën e Veriut janë gjetur dy mbetje mortore të personave të vrarë dhe të zhdukur gjatë luftës në Kosovë. Zyrtarë nga Komisioni të Pagjeturove deklarojnë se eshtrat janë groposur nga gjandarmeria serbe dhe se në të njëjtin lokacion mund të ketë një sër mbetjesh mortore. Në anën tjetër, një familje në fshatin Polan të Istogut, në një zonë malore, sipas informacioneve të komisionit, dyshohet se ka gjetur eshtrat e familjarit të vrarë gjatë luftës. Shumë nga trupat e të pagjeturve që nga pas lufta kërkohen, por ende nuk dihet saktësisht vendodhja e tyre. Djetë e varrezat e muslimanove në Mitrovicën e Veriut janë gjetur dy nga mbetjet mortore që janë vrarë dhe zhdukur gjatë luftës në Kosovë. Në hapësirat e varrezat besimtarë në musliman në Veriut të Mitrovicës. Mbi bazë informacion të jemi rikthyer dhe janë djekë përzuar të nevojshme ngërnimet vlerësuese dhe pastaj rezultati ka qenë gjetja dhe zhvarrosja e mbetjeve mortore të këtyre dy viktimave. Në anën tjetër, një familje nga komuna e Istogut, para disa muajve, kishin hasur në disa eshtra duke pretenduar se ishin të antarit të humbër gjatë luftës në Kosovë. Gjatë ekzaminimit të eshtrave, mjekësia ligjore kishte konstatuar se eshtrat e gjetura nuk kishin të asoj familje. Në një lokacion tjetër në fshatin Polan të Istogut, në një zonë malore, sipas informacioneve të Komisionit të Pagjeturve. I njëjti person me inicialet FM dyshohet se ka gjetur eshtrat e të vëllait, e kushtrimgara thot se duhet të pritet që mjekësia ligjore të bëj ekzaminimin e tyre. Duke përfshirë këtë rast lokacionin në Polan, më sa të fillimisht duhet të pritur në ekzaminimin të nevojshme i mjekun ligjor nga Instituti Mjekësisë Ligjore dhe pastaj varësisht nga përfundimi do të shqiptohet mundësit për proceduar me tutje. Zëdhënësi për rajonin e Pejës ka konfirmuar se ekipet e hetuesis për krime lufte me të marrë lajmin kanë dalë në vendin e ngjarjes. Policia e Kosovës është informuar nga një ankus për mes telefonit se në fshatin Polan në një zonë malore gjatë gërmimit ka hasur në disa eshtra. Policia më njëherë ka marrë masat të duhura duke bërë sigurinë në vendin e ngjarjes. Gjithashtu duke njoftuar njësinë e hetimeve për krimet e luftës, të cilët po ashtu e kanë përgjigjur vendin e ngjarjes dhe janë duke bërë ekzaminimin e provave dhe vendit të ngjarjes. Sipas drejtorit të shërbimeve publike në komunën e Istogut, Enver Rugova, të gjitha ekipet relevante tashmë janë duke u marrë me rastin dhe së shpejti do të dalin me një përgjigje. Hartimi modaliteteve dhe skenarëve për çështjen e reformës në sistemin e drejtësisë me qëllim të llogaridhënies, duke përfshirë edhe vettingun, pritet të përfundojë brenda këtij muaji. Ndërkohë grupi punues i angazhuar nga Ministria e Drejtësisë po kritikohet nga ish ministria dhe shoqëria civile. Ka ndruar jetë edhe personi 4 që ishte përfshirë në aksidentin në landin e Baden-Württembergut në Gjermani. Këtë e bëri të ditur Meliza Aradina Istubla, ministrja e punëve të jashtme dhe diasporës, me anë të një postimi në rrjetin social Facebook. Ajo ka thënë se ministria dhe misionet e saj diplomatike konsulore janë në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet e shteteve pritëse dhe në shërbim të qytetarve tan kudo. Në këto çastet vështira për të gjithë ne, ku për vetëm një javë u shuan tragjikisht 6 jetë të bashkëdhëtarëve tan, shprehim pikëllimin e thellë për të gjitha tragjeditë të mërshme që rënduan fatin e diasporës son, sidomos javën e fundit, thuhet në telegramin e ngushëllimit të Meliza Haradinajt. Vazhdo me edicion me informacionet të tjera të ditës, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka njoftuar se në 24 orët e fundit është shënuar rekordi testimeve me 1028 mostra të marra nga shërbimi spitalor dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në teren, prej të cilave kanë rezultuar 148 raste pozitive me asnjë të vdekur. Sipas raportit të institutit, numri total i rasteve pozitive është 16754 raste, ndërsa numri të vdekurve është 652. Ministri i Shëndetësisë Armand Zemo ju ka bërë thirrje të gjitha institucioneve qendrore dhe lokale që t'i ndalin urgjentisht seminaret, punëtorit dhe format e tjera të organizimit ku ka grumbullim njerëzish. Ai rekomandon përdorim të formave online të takimeve të punës dhe aktiviteteve të tjera. Shkues në ruar kaq për këtë edicion të lajmeve, edicion i radhës është në orën 23. Mirëmbrëmje.